mijëra hektar tokë janë në nuj, por situata duket e vështirë edhe për shumë familja apo edhe personat e tjerë të cilët kanë të dëmtuara bizneset e tyre. Unë këtu ndodhem në Vardar, pra e thash, ndodhem në një ure e cila është e vetmja mënyrë komunikimi me disa me 20 familje të cilat jetojnë në këtë pjesë pra të Vardardhës dhe ku kanë të vetme mënyrë urë pra komunikimi këtë urë e cila është ndërtuar nga këta persona, pra nga zotria këtu, Qerim Tota dhe gjithë pjesa tjetër, pra këto 20 shtëpi janë të rrethuara nga uji. Zoti Qerim, situata e këtyre ditëve si ka qenë për juve dhe për familjet tuaja? Shumë e keqe. Shumë e keqe. Kemi përjetuar jashtëzakonisht dramë shumë. Pse? Për mungesë, diçka, një mungesë shumë e thjeshtë. Unë do t'i bie si shkurt, nuk kam shumë kanali që është bërë deri këtu. Një, edhe më lanë në mes, pa u përfundue. Agjinatura që është bërë të ura dhe shkue deri me një farveni, edhe ajo është lënë në mes, u bënë dy. Këtu vunë për pak i strukturë, kiven. Në nuk kërkojmë zona që janë jashtë, në kërkojmë për komunitetin, shëtë zona, rrugën, ujtë, kanalin, të zbatohet projekti si që është qenë projekti i këtyre tumbinave që janë dëvume. Atëherë, nuk ka nevoj, asë ti mullodh, asë shteti mullodh. Pse? Asë ka nevoj për pak investim. Këtu më bënë zdo dhojë një investimi që është bënë me forësat e këtine komiteti. Dikush i ka shi dvishi, dikush i ka shi t'lopën, dikush i ka shi qumshtin, edhe më bënë me shet. Bashkarisht të kemi bënë këtë shana. Të shi, unë nuk do të dalë asë në temë që nuk më përket mu, por ama shtetit do të vinë e dorë. Shtetit do të vinë e dorë. Ka rruga deri atë, e kemi shtru vetë këtë rrugën. Lëj këti, Berami, edhe unë kemi mërë nga dy makinë, dy ka një makinë nga këtët më dhatë, e ne kemi shtru vetë. Këte, o bon për para, prapë, e kemi bon me forësat tona. Si këto urë? Jo, pra në qëfë se këto urë nuk do ishte sot? Sot më të... Nuk do kishtë komunikim? Jo, në nuk kishtë në komunikim. Do ishte blokuar? A bon dy herë këto urë. Po ura cila është bërë nga organet qeverisë? Ura funksionale, që është funksionale, është e mëllume, ka një meter ujë sot. Ja, të poshtë është. Edhe, ne imi të blokuar, të mos të ishte kjo, të thëmë për vete pëse këm bon, jo. Së në kërë këmë bënë rrëth barë për vetë, pare këmë bënë për këto kushënit që janë të. Këmë bënë me një fjallë për vetën tim, për shpirtin tim. A mërëve sot që në dalim, fotëna, smutin, miku, njënën, tjetëra. Më s'kon kjo pa lidhje? Pa, kjo e pa lidhje kërkon, bo t'ishte që kjo. Po ujtë të pishëm apo shime tjera? Ujtë të pishëm. Kemi që 10-12 që nuk vjen pik ujë, fare, po të ubi atë i naltë, të kanali sërinë. Po të ujo. E ka po të ujo, e ka në rrugullu. Tre herë, nuk kemi materialin, nuk kemi këta. Edhe a ujë që vjen, kur dhë një, a i është i ndodhur. Janë tubat jashtë së kësë standardeve. Atëherë, qëfar të kërkujem në? Qëfar të bëjmë në? Nëjmim popull ash me kultur, ash besnik, si të thëmu. Nuk kërkëm një diska jashtë teme. Në kërkëm zënat e thjeshta që i duhen njerëzimit dhe katunarit. Po jetë përmytet katunarit shtëm që të sop tokë hanë bukë. Pa në janë lërguve djemderi e emigrantë, që s'kakë. Që dhe të mëjë, ku dhe të hane? Ku dhe të hane i smuti? Ku dhe të hane i tjetit? Dhe përshku të shpitali? Shush të shpitali dhe të përshush sa zmanë? Edhe këta e linin. Ka shkam, s'kam më tjetëru.
Ku është pastruar për e të fundit këj kanal? Këj, 25 vjetë. Se pastru fare, ja. Se pastru, 25 vjetë kërë ka pastru e tjetër kush. Jo, para i vitja pastru. Para i vitja pastru, nga kjo... Po, ajte një pak më përpara të lutëm? Po. Po? Para i viti, nga kjo pjesa këtu, ja, mu këtu, 200 metre, kanal, janë pastru e, para i viti. Edhe kanë nërë dhe kanë mërë skavatorin me makinë. Se ku e kanë shue, zotë e ditë. Pra nuk e kanë mbyllur si punë? Ja, nuk e kanë mbyllur. Agjenatura e breku të zenit. E kanë lënë për gjysëm, kanë lënë 500 metrë pa agjenatura. Nga kjo që i kanë lënë të punime pa përfundue, sot vujmë ne. Pra ne i lutëm shtetit, jo, për gjithë këtë të zonat. I lutëm shtetit që të marrë sa më para mosa për rregullimin. Kanali nuk bëhet tashti, po agjenatura e zenit bëhet. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve. Edvin, kjo ishte situata të paktën në këtë vend ku ndodhem, por tashmë është errësirë dhe nuk mundemi dot të ofrojmë plane të situatës ku mijëra hektar tokë thuajse janë mbi ujë dhe janë goxha pra centimetra në ujë. Megjithatë kemi pasqyruar edhe gjatë ditës së sotme. Patjetër presim që rreshtet të mos jenë të dendura dhe të mos shkaktojnë më pra sjellje të ujit në mënyrë të furishme, të paktën këtu është uji erzen i cili ka sjell prurjet e tij dhe për të mos pasur më shumë dëme si në tek bëhet fjalë për biznese, tek familjarët apo edhe sa i përket bujqësisë. Mirë, të falenderoj Osman për këtë raportim, për informacionet edhe për cilën e qëndrimit të atyre banorëve aty. Faleminderit juve.